Zoti Perez, faleminderit për kohën tuaj. Ka kaluar një vit që pas pranimit të marrëveshjes së Brukselit, por gjërat nuk kanë lëvizur në një drejtim pozitiv. Kush është përgjegjës për këtë dështim, nëse mund ta quajmë të tillë? Thank you for having me, first of all. I think this all responds to a very Faleminderit për ftesën. Para se gjithash, mendoj se gjithë kjo vjen nga një kombinim shumë i ndërlikuar i disa faktorëve. Unë mendoj se ne kemi parë se si i gjithë procesi i dialogut ka fituar një vëmendje të konsiderueshme nëse e krahasojmë me zhvillimet. E po mungesa e zhvillimeve që kemi parë ndoshta 4 apo 5 vite më parë, dukej se po merrte pak vëmendje, por unë mendoj se qëndrimet po bën përsëri më të vështira dhe përsëri më të ashpra, dhe nuk mendoj se ka pasur shumë hapësirë për mirëkuptim të ndërsjellë mes palëve. Mutual understanding between the parties. I think it's been very helpful for both sides, both Kosovo and Serbia, to maintain. Mendoj se ka qenë shumë e dobishme për të dyja palët, si për Kosovën ashtu edhe për Serbinë, të ruajnë këtë narrativ të ashpër, dhe kjo është diçka që ne kemi parë veçanërisht nga qeveria e Kosovës. Mendoj se ata kanë promovuar një narrativ shumë, le të themi, konfrontuese, e cila nuk është e gabuar në vetvete, por kemi parë shumë rritje, le të themi, të retorikës që realisht nuk ka kontribuar në një mirëkuptim. Let's say rhetoric that has really not contributed to a good understanding. So of course we have that. We have the opposition of. Pra sigurisht ne kemi kundërshtimin mes palëve, i cili mendoj se ka ardhur duke u rritur në synim dhe intensitet. Por kemi natyrisht edhe palën e tretë ose palën neutrale në parim në mosmarrëveshje, që është Bashkimi Evropian. Which is the European Union. I mean, it's in the European Union's framework where this dialogue is taking place. Dua të them, është në kornizën e Bashkimit Evropian ku po zhvillohet ky dialog. Ne nuk kemi parë shumë sukses në të. Ne kemi parë që kjo marrëveshje, që nuk është marrëveshje, nuk ka çuar askund. Mendoj se më së shumti, ne kemi parë se si duhet zbatohet dhe ku po shkojmë. How it should be implemented and where we're heading. Obviously, Serbia, on the one hand, is holding the establishment of the association. Është e qartë se Serbia në njëra anë e mban themelimin e asociacionit, le të themi, si rezultat parësor, ndërsa Kosova dëshiron të arrijë përfundimisht atje, por jo pa harruar edhe pikat e tjera që duhet të përmbushen. Pra, padyshim që ka një përplasje midis qasjeve, gjë e cila është në themel të gjithë bisedës. That is fundamentally underlying the entire conversation. We have a European Union Special Representative plus the High Representative. Ne kemi një përfaqësues special të Bashkimit Evropian plus përfaqësuesin e lartë, të cilët nuk kanë qenë aq efektiv sa do donte dikush nga Kosova dhe po shihen si partner shumë armiqësor, pasi vijnë nga dy shtete anëtare që nuk e njohin Kosovën. Pra ka pasur edhe kritika nga ajo anë. Megjithatë, në përgjithësi ka qenë një kombinim i shumë mangësive dhe i shumë sfidave që nuk po e bëjnë këtë të ecë përpara. Get anywhere clear. Prishtina has had accusation against. Prishtina ka akuzuar Bashkimin Evropian se nuk po sillet në mënyrë neutrale. Ju mendoni se këto akuza qëndrojnë? The accusations are justified to a certain extent. A janë të justifikuara akuzat? Në një mas të caktuar them se personalisht nuk besoj se ka qenë koha apo konteksti për sanksione ndaj Kosovës, sidomos duke qenë se le të themi nuk ka ndodhur një parim i reciprocitetit apo një parim i pasqyrimit të atyre sanksioneve edhe ndaj Serbisë. A principle of reciprocity or a principle of mirroring those sanctions against Serbia has not happened. Then we have to ask ourselves the question, why? Atëherë ne duhet i bëjmë vetes një pyetje, pse Kosova është vënë në shënjestër të sanksioneve dhe pse nuk është ende Serbia në shënjestër të sanksioneve? Dhe këtu duhet të shikojmë pak më thellë se kush është pjesë e Bashkimit Evropian dhe kush është pjesë e Këshillit Evropian. Dhe ajo që ne zbulojmë është se Serbia ka disa aleat shumë të mirë brenda Këshillit Evropian. Serbia has a couple of very good allies within the European Council. I'm thinking especially of Hungary. Hungary would never allow. Unë po mendoj veçanërisht për Hungarinë. Hungaria nuk do të lejonte kurrë që të miratohen sanksione ekonomike apo masa politike kundër Serbisë, sepse gjithçka që prek Serbinë ndikon edhe politikisht, ideologjikisht në Hungari. In that sense, Kosovo lacks that support. Pra në këtë kuptim, Kosovës i mungon ajo përkrahje mes shteteve anëtare. Nuk ka një Hungari për Kosovën. Kosova nuk e ka atë mik të madh. Pra kjo është një nga arsyet, natyrisht që mund t'i shtojmë,
Kjo është padyshim shumë e padrejtë në një farë mënyre që Kosova, e cila besoj se është pala më e dobët, pjesa më e dobët e dialogut, është ajo që është goditur me masat, gjë që e bën edhe më të madhe disbalancën e fuqive dhe e bën edhe më të madh hendekun. Dhe këtë mund ta shohim në mënyrën se si kanë vepruar të dyja palët, sepse padyshim ne e shohim se si po vepron Serbia dhe është në një farë mënyre, le të themi, më triumfuese dhe fitimtare, sepse ata dinë se nuk do të marrin sanksione së shpejti. How we see Serbia acting is in a way more, let's say, triumphalistic and victorious way, because they know that they're not going to be getting sanctions anytime soon. This also falls within. Kjo bie edhe në gjithë trendin e zbutjes, që është fjala e madhe e kohëve të fundit, pra qetësimi i Brukselit ndaj Beogradit. The appeasement of Brussels. Pra të gjithë janë pjesës e njëjtës enigmë, për fat keq, dhe është shumë e trishtueshme të shohësh se ende në fillim të vitit 2024, këto masa po vazhdojnë të mbeten kundër Kosovës, të cilat padyshim nuk po ndihmojnë në një zgjidhje të shpejtë të dialogut apo për një zhvillim të mirë ekonomik, politik dhe social të Kosovës. Or for a good economic, political and social development in Kosovo. Recently, the European Parliament. Kohët e fundit Parlamenti Evropian ka kërkuar një ndryshim në qasjen e bllokut në dialogun Kosovë-Serbi, cila është gjëja më e rëndësishme që duhet ndryshuar në këtë proces. Change in this process. In the process, in the framework of the dialogue. I mean, I can. What first comes to mind is. Ajo që më vjen në mendje është pabarazia në peshore dhe dallimet strukturore që kemi ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Siç e thash pak më herët, Kosova është pala më e dobët nga të dyja. Saying a bit before, Kosovo is the weakest party of the two. Traditionally, Kosovo has not enjoyed. Tradicionalisht, Kosova nuk e ka gëzuar këtë stabilitet qeveritar, ndërsa Serbia ka gëzuar atë për 10 apo 12 vitet e fundit në udhëheqjen e partisë së Vučićit. We have not seen this in Kosovo until. Këtë nuk e kemi parë në Kosovë deri në mbërritjen e Albin Kurtit në pushtet dhe të kësaj pjekurie parlamentare. From that point on, we saw that maybe. Që nga ai moment ne pam se ndoshta balanca e pushtetit ishte pak më e barabartë sepse kishte, le të themi, stabilitet në të dy anët, por ne kemi parë që tani ky faktor i jashtëm që janë sanksionet, janë si, le të themi, duke çekuilibruar gjithë këtë marrëdhënie. As I'm saying, unbalancing this whole relationship. So for quick change, or at least for immediate. Pra për një ndryshim të shpejtë ose të paktën për një zgjidhje të menjëhershme, jo të qëndrueshme, por për një zgjidhje të menjëhershme, Bashkimi Evropian duhet të heqë ato sanksione. Kjo përfundimisht nuk është rruga përpara, nuk është një shtys për Kosovën që tulet duar kryq në tryezën e bisedimeve. For Kosovo to sit back at the negotiating table, what we're doing is simply. Ajo që ne po bëjmë është thjesht duke ndar palët. Dhe nuk mendoj se kjo është qasje e mirë, veçanërisht kur të dyja palët maten, le të themi, me shkopinj shumë të ndryshëm, ose me tregues ose ide shumë të ndryshme. Mendoj se ky është shqetësimi kryesor. Indicators or ideas. This is, I think, the primary concern. Do you accept? A prisni që së shpejti të arrihet një marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë? And Serbia to reach soon? I don't see enough incentives for neither Kosovo nor Serbia. Nuk shoh stimuj të mjaftueshëm as për Kosovën e as për Serbinë. Unë shoh këtë shumë qartë. Në rastin e Serbisë nuk është në interesin e Serbisë që të arrihet një zgjidhje. Serbia është mirë me situatën aktuale dhe me status quo. Serbia është e njohur në përgjithësi. Ajo ka një vend në OKB, ka mbrojtjen e Rusisë dhe Kinës. On international stances, Kosovo has nothing of that. So Serbia's strategy. Për shembull, në qendrimet ndërkombëtare, Kosova nuk ka asgjë nga kjo. Pra, strategjia e Serbisë është thjesht të blejë kohë, të vazhdojë të bllokojë dhe të ngrisë situatën sa më shumë që të jetë mundur, derisa ndoshta të ketë një sër rrethanash gjeopolitike që e lejojnë Serbinë të reagojë ose të bëjë një lëvizje, gjë që për momentin nuk mendoj se ka gjasa, por ne duhet të shohim. Kjo është arsyeja pse, duke qenë se nga ana e Serbisë nuk ka vërtet një vullnet të madh për të ecur përpara me dialogun, sepse Serbia është në një pozitë shumë të mirë tani,
që e gjithë korniza e negociatave dhe takimeve dhe premtimeve, si dhe e masave, nuk është se në të vërtet po punojnë për të mirën e Kosovës apo të kujdo përfundimisht. Është Kosova këtu ajo që ka shumë për të humbur dhe që po lufton për diçka që më të vërtet të dëshiron, që është antarësimi në Bashkimin Evropian, antarësimi në NATO, antarësimi në Këshillin e Europës dhe integrimi në universin ndërkombëtar të organeve dhe në bashkësinë ndërkombëtare. Këtu mendoj se është rrënja e problemit. Këtë vit do të kemi zgjedhje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ashtu edhe për Bashkimin Evropian. Si mendoni se do të ndikojë kjo në Ballkanin Perëndimor? This is a great question, and this is something that we should be asking ourselves more and more this year. We are not heading towards a very easy. Kjo është një pyetje shumë e mirë dhe duhet t'ja drejtojmë vetes gjithnjë më shumë këtë vit. Nuk po shkojmë drejt një viti shumë të lehtë, përveç zgjedhjeve të Bashkimit Evropian, siç thoni ju. Ne do të kemi zgjedhje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në të cilat mund të shohim kthimin dhe ka gjithnjë më shumë gjasa që Donald Trump të kthehet në shtëpinë e bardhë. Can mean for the Western Balkans, and among other things, it's going to mean competition. Ne kemi marrë tashmë një provë të vogël gjatë mandatit të tij të parë se çfarë mund të thotë një administratë Donald Trump për Ballkanin Perëndimor dhe ndër të tjera. Do të nënkuptoj konkurrencë me BE-n në vend të bashkëpunimit. Ne kemi parë tashmë në marrëveshjen e Washingtonit të 2020-s midis Abdullah Hotit dhe Aleksandar Vučić. I gjithë formati i të gjitha rezultateve, zgjedhjet që administrata Trump po propozonte, nuk kishte në të vërtetë asnjë lloj perspektive. Dhe ky është lloji politikës që mund të presim të marrim nga një mandat i ri Trump. Dhe kjo padyshim është ulja e mbështetjes për BE-n në mbrojtjen e saj, apo mbështetjen edhe për Ukrainën. Kështu që BE-ja do të mbetej shumë e vetme. Kjo është arsyeja pse gjithashtu është shumë e rëndësishme të shqyrtohen zgjedhjet evropiane, zgjedhjet për Parlamentin Evropian, sepse atje, në një moment kur BE-ja do të jetë edhe më e vetme, ne po përballemi me një situatë ku më shumë parti të ekstremit të djathtë do të marrin më shumë vende në parlament. Pra gjithçka do të jetë një kombinim i madh që do të çojë në një agjendë shumë fatkeqe, mendoj unë, dhe të ardhme shumë të pasigurt për Ballkanin Perëndimor dhe marrëdhëniet e tyre me BE-n. That will lead to a very unfortunate, I think, agenda and very uncertain future for the Western Balkans and their relations to the EU. Po flasim për vlerat e nacionalizmit, ksenofobisë, izolimit, që do të fitojnë më shumë ndikim dhe më shumë pushtet në nivel të BE-s. Ne ende duhet të shohim se si këto rezultate do të ndikojnë në përbërjen e Komisionit Evropian, por perspektivat sigurisht nuk janë të mira. But the prospects are certainly not good.